Vendete të ndëruar, kjo vetë do të jetë sa përket Amazon dhe Shopify. Pyetja është, ka mundësi me kriju një video në YouTube. Domethënë, thotë, po nuk e kuptoj themelin, ku duhet me bërë reklam si me rritë audiencën e shumë tjera, që në anglisht i gjej vetët, po në Shqip jo, sepse, okej, e kuptoj. Në regull. Tani, Amazon për momentin nuk bën në Kosovë, bën vetëm në Shqipëri. Shamën se shkujmë tek Amazon, edhe shqyqim të më thonë listën e shteteve gjindët Albania, Shqipëria. Nëse shkojmë, dhe më thonë, Kosovë nuk e gjejmë fare, Macedonia e gjejmë, për gjitha ta që shqiptarë që jetojnë Macedoni mundën, pra ndaj nuk e egzistan. Tani, shumë update janë bërë dhe në Amazon edhe në kompani tjera online sa përket shtetit tonë të Kosovës, sidomos, për shkak se si një shtet i ri, hasin problemet më dhoja kur vije në çështje, dhe më thonë, shfoqja e shtetit tonë që të punojmë, marveshje, dhe më thonë, këto kompani online që i bojnë me shtetin e Kosovës. E di që është vështirësi shumë e madhe, a me Amazon është mirë që të kesh mundësi me shitë, sidomos me Amazon edhe me eBay, kur të shkoni të regjistroni, gjithmonë regjistroni në amazon.com. Mos shkoni në amazon.co.uk apo .co.uk apo në gjermanisht që është amazon.de e tjera, sepse për shkak të zgjerimit të madh që kanë bërë këto kompani, atëherë secili shtet do të thonë ka veçmas që mund të regjistrohet në atë kompani. Prandaj amazon.com është kryesore që ti ju regjistroheni, sidomos ato shtete tjera që nuk shfoqet për momentin, do të thonë shteti ty në listën e regjistrimit të kësoj kompanie, këtë rast flas për Amazon, atëherë dhe më thonë Amazon.com është mënyra më e mirë që të shkojnë të regjistrojnë në te. Unë ju kisha preferua, sepse kam dëshirë të mos gënjej, të tërgoj të vërtetën dhe më thonë për atë, për gjithë shka për vedo që kryoj, kam kaluar një periudhë kohore ku kam testu se cilin kompani, se cila funksionon, se cila jo. Amazon është e mirë jashtëzakonisht shumë me eBay nëse ke produktin tuaj. Nëse keni produktin tuaj që ju e bleni ose me një çmim shumë të lirë, po ju të shkojmë ta zëm përmes Kine apo ndonjë shteti tjetër. Sepse tashmë kjo metodë është e stërë përdorur, është përdorur jashtëzakonisht shumë. Nga qindra mijëra vetë, më thonë, në banë botës. Duke kriju një website, edhe duke mundue, edhe mund dhe më thonë, lerish që mbi 92%, mës më tepër, dhe më thonë, they fail. I bjen ata humbin në këtë betej duke mundu, dhe më thonë, që të shesin sa më tepër. Pse është kjo? Në çdo biznes që krijuhet, viti i parë, nuk shqyqojnë biznesmenet e tjilë, dhe më thonë që të fitojnë diçka. Për kundra ze, në vitin e parë, ata humbin para. Për shkak e reklamimit, dhe më thonë që e bëjnë. Kur ti kryon një dyqan online, është shumë e fështirë mi bind njerëzit për shkak të falsifikimeve të website të ndryshme që bojnë online. Për shembull, ka persona që mund ta krijojë komplet një website që duket 99.9% si Amazon. Edhe jep detoje ti, paguan, pret produktin, produkti nuk e shef fare. Prandaj këtu është ajo që e qëllimi që ti duhet t'i bindesh klientët, patjetër që je një kompani reale apo individ real që atë që ke reklamu, dhe më thonë, edhe kë mbaron deri në fund. Për të bërë këtë, duhet krijohet një website prej fillimit deri në mbarim, me të gjitha nevojat që ka ai website. Për ata që janë fillestor, më mirë ju bie që shqyqojnë video të shumta se si krijohen dyqanet online, cilat janë ato plugin që shtohen që e bin pagesë më të madhe, cilat i shtyjnë vizitorët, dhe më thonë i bin vizitorët.
kur të krijuat websajtet duhet patjetër ta përshkruani se kush jeni ju, nga cili vend, do të thonë edhe qëllimi juaj e të gjitha që t'jeni sa ma real që njerëzit shkojnë spori e apo vizitor shkojnë e ledzojnë website-in komplet e shqyqojnë se kush je nga cili vend, pa mërë parasysh, dhonat, gjitha, t'jenë sigur të 100% që nëse paguin të këti, ata do t'a morë në të produkt. Tani, eBay, Amazon e këtu kompani, këtu e në kompani shumë fëqishme, edhe prandaj mund është me punu ti si ndërmjetësues në këtë rast, ti regjistruos, shet produktet e dikujt tjetër në Amazon. Për shkak të besimit që njerëzit e kanë në Amazon apo në eBay, atëherë blejnë produktin tuaj sepse e dinë që në rast që kanë ndonjë problem, ata ankohen në Amazon dhe Amazoni do mund të të rjek parot ty. Kjo fush flas për Shopify në këtë rast, është si një betejë ku ti je në konkurrencë të madhe me shumë shitësa online. Prandaj dhe thash, më së shumti vlenë që të krijohet një website prej fillimi që të shitet një produkt që ju e keni të gatshëm, edhe pse jeni prej Kosovës nuk është problem, Shqipërie, Maqedonie, kudo që jeni si shqiptar, mundi me kriju një dyqan online, por me shit produktin tuaj nga vendi juaj. Nëse keni mundësi me marrë një produkt me shumicë, dikujt tjetër e merrni me një çmim jashtëzakonisht shumë të volitshëm, a dëshironi të shitni jashtë shteti, atëherë mundeni. A nevojitet, a është mirë shiten teshat, këpucët e gjëra tjera, nuk ju kisha preferu, për shkak që është problem shumë i madh numri i këpucave. Për shembull, nëse dikush porosit ta zëm numër 30, në shtetet tjera, shamo si në Angli apo vende tjera, është me numra ndryshe, për shembull 7, 6 gjysëm e kështu me radhë. Disa këpucat ta zëm nuk janë në mosën e caktuar, nuk i vyen apo diçka tjetër, nuk i bie ashtu siç ata dëshirojnë, prandaj edhe ta kthejnë produktin. Gjitha këtu shënime ju duhet i shkruani në website që shem nuk është website i vetëm e bën një postim edhe mbaroi gjithçka, tash dikush e blen edhe hecën puna. Jo. Duhet mi shkruhet gjitha rregullat. Në rast kthimit të produktit, kush paguam për shembull për dërgesën mbrapa të atij produkti, në rast që kona i akuzim complaint, si mundesh me ballafaqu ti atë complaint, si duhet mi ja kthye. Do të thonë, më besoni ka shumë që duhet punohet me mua ndoshta për ta krijuar e finalizuar një website në mënyrën se që duhet. Disa pika mundin edhe me kopju të azem për website tjera e ato, por qëfar do që shkrua në website duhet ti përmbohësh, nuk mundesh me fillu me mashtrimi apo diçka tjetër. Për ndryshe, ajë dyqan nuk funksionon. Në eBay edhe në Amazon, mundesh pa website, s'ko nevoj për shamën Shopify, nëse ke mundësi të regjistruosh në Amazon, të shite një produkt në Amazon pa pos nevoj dikun tjetër. Për shembull, shkojmë ta zëm. Unë do shkoj në një website tjetër. AliExpress po shkruaj. Kyçem në të. Kërkoj për një produkt. Ta zëm se e kam gjetur një produkt, këtë produktin. Për momentin thotë 24.63 dolar kushton ky produkt. Tani çfarë bëjon? Unë mundë me titull, me gjitha, pasi që jam regjistru të azëm në Amazon apo eBay, ta shes drejt për drejt atje për mes fotografie, pa pos nevoj me pos produktin o në fore. Tani çfarë duhet pika e porë është, duhet të regjistruosh me këtë kompanin, me atë kompani, që ti blim produktin e parë. Kur regjistruosh me atë, i shënon gjitha dhënat tuaja me adresë, me gjitha që ka nevoj, si mënyrën e pagesës, do të meshtu e kartelin e gjitha tu, edhe ato janë brenda në account, pasi që kyqesh, e ki të mund gjitha në settings, ndryshime që të shmi bo, atëherë shkon të Amazon apo eBay, regjistruosh edhe atje.
Kur të bën një postim në Amazon, një reklamim, një produkt që e shton, të më thonë, përmes llogarisë që kinë Amazon në këtë kompani, atëhere ju shkoni tek Amazon, regjistruheni, edhe pas regjistrimit, shtoni formën e pagesës, gjitha se si do të paguheni gjitha këtu, për të regjistruar shumë e kollajshme, sellercentral.amazon.com, edhe vije dhe më thonë tek butoni sign up, become one Amazon seller, shkruun këtu, jale website URL ku e keni këtu lartë, edhe sign up. Pas momenti që sign up, atëherë dhe më thonë ju kërkon që ti shkruun i dhonët e tuje. Zgjedh shtetin si stash pre fillimi, kyqesh, kryon gjithë logarin. Pas logaris, mundesh me shku gjithmonë settings, edhe atu e she emrin, mund është profilin tënd, sa më atraktiv tjetë, të më honë kushtoj ku, mos kryon një profil vetëm dosido, po kryon një profil të përgjithshëm, ku e përshkruan veten se kush je, e cili je, cilit janë qëllimet tuja, so real je, e gjitha këtu, sepse për ju mundet me konë asgjo, po për vizitur, kjo është shumë e rëndësishme. Sot, vizitur të arrin, që të shesin shumë në eBay, në Amazon, për shkak që dhe më thonë kanë qenë sa më të shpejt real në atë produkt që ata kanë shkru. Pasi që bën këtë, atëherë vijë opcioni dhe më thonë me krijuar një, me postuar një produkt në Amazon. Pasi që poston produktin në Amazon, shamull mund vim të kjo produkt dhe nuk ka nevoj me morë me ndoshta kretitlin, nëse dhe shërën mundësh, i merë diso nga këtu fotografit dhe i ruën në desktop, edhe mundesh me uploadu për shkakun siç janë këtu fotografi këto. Në vend të çmimit 48.35 apo siç është 52.35, unë vetëm një produkt të porin vetëm e zgjedha kështu, por ju mundi me hulumtu më të më me gjithë produkte që ju besoni që shiten më së tepër me domethënë në Amazon. Edhe për me shiquar domethënë se cilat produkte shiten më së shumti në Amazon, vetëm shkoni në best selling products on Amazon 2020, të më thonë 2020, edhe keni një sugjerime edhe nga tjerë të më thonë se cilat janë produkte. Pastaj, merat produktin e emrit, vije tek një website, këtë rasun e era dhe AliExpress, po kohë dhe shumë tjera, që mundin ju me zgjidhë, qoftë dhe të më thonë nëse ju shqitni një produkt. Tjujen është dhe më mirë. Pastaj, pasi që keni kriju e ju atë, kur dikush blen produktin tuj, në Amazon, ju mundini me orë në atë website-in drejt për drejt edhe me blej atë produktin edhe ju. Në momenti kër e blejni, ta zëm se po e blejni në AliExpress, unë e mura si shambull, të pyët ty thot, apo dëshiron në adresën tuj, apo ndonjë adres tjetër, dhe me thonë me dërgu produktin. Ti e zgjith adres tjetër. Në momenti që shkru në adres tjetër, ju, kur të merri një porosi në Amazon, apo dhe në eBay, e keni emrin e klientit, e keni adresën e klientit, edhe keni diso shenime tjera sa për këtë klientit, produktin që ka porosit e gjitha tu. Ju shiqoni produktin që ka porosit, mund vini në AliExpress për shembull, apo në website tjetër, edhe e porosis një atë produkt. Kur t'ju vije zgjidhja, para që me bo pagesën në AliExpress apo website tjera, gjithmonë si stash ju pyet, cilën adres dëshironi ta dërgoni, në adresën tuaj apo në adresë tjetër. Zgjidhni një adresë tjetër edhe shkruani adresën e klientit drejt për drejt duke kopjuar prej Amazonit e aty. Në atë moment produkti duhet të shkon drejt për drejt tek adresa që ju keni jap. Këtë rast adresën e klientit tuaj. Edhe në atë mënyrë, nëse klienti është i kënaqur, pastaj i lën edhe feedback në Amazon, ku parot i shefti, pastaj do të thonë që është foq në llogarinë tuaj në Amazon, i keni gjithë statistikën ato, edhe tërheqjen e paty në parove do të thonë e bëni pastaj. Duhet të keni një buxhet këtë rast, sepse ju do të bleni një produkt, në momentin që duhet ta keni parasysh që në momentin që një blerës ka bler prej teje në Amazon, ato parot i kinë Amazon, po me i tërheq ato parot në gjerë llogari, besoj duhet disa klikime për t'i tërheq. Por
para që shku që shkoj produkti atje që klienti është i kënaqur, unë besoj ato paro në Amazon nuk mundesh me të rjek. Në momentin që klienti është i kënaqur që ka marrë produktin, atëherë ato paro do jenë valide që ti mundesh me të rjek me dërgu në gjirologari. Bankës do të thonë që ti ke shtuar në kompaninë Amazon apo edhe në eBay. Kjo është ajo procedura manuele, por më e favorshme sepse në këtë rast e ke mundësi që të regjistrohesh me kompani ndryshme edhe ti të shqyqosh se cila prej ty në ka oferta, gjithmonë shqyqo një kompani që është reale, jo kompani të shumëta që pëndodhin, o jo të shumëta, unë më thonë, po diso kompani, apo diso individ që përkryojnë website për shambull, vetëm sa ti mashtroj, ti marë parol klientëve edhe pastaj të mo nuk ja dërgojnë produkte. Pra ndaj dhe thashtë nëse kryon ti website-in cu i Shopify, duhet me shpenzu shumë. Si biznis, e përmend edhe më parë, po përmend edhe thashtë, më duke se e lash në gjysëm, si biznis kur kryuat, viti i parë edhe i dytë nuk ka fitime. Pse nuk ka fitime? Se viti i parë, duhet mi shtyje klientët me blenjë një produkt. Për me blenjë një produkt, shumica këtyne që kryojnë Shopify, këta paguin pay per click, si Google, Facebook, edhe website apo social media tjetër që janë. Ato vore dhe me thonë krejtësisht prej bugjetit ju. Nëse dëshironi të nisni prej fillimit diçka me zero balancë, nuk ju kësha preferu. Prandaj edhe këtë problem kemi dhe me thonë në shtetin tonë që për shkak pagesave të vogla të rrugave tona që e kemi ta zëmë në qofë Kosovë, Shqipëri, nuk mund kemi konkurencë të mirëfillt me individ tjetër që qoftë jenë në shtetë bashkuat Amerikës, në Angli, në Gjermani, apo në shtetë tjera evropiane. Pro këta kanë mundësi të shpenzojnë me qindra sterlinga, apo paro, online, për reklamim që ta kenë websajtin e tyre të parë. Websajti kur krijohet vet unik, nëse keni produktin tuaj, më e mira është që krijohet një website, shtuhen reklamat AdSense në të, mundin edhe në të një reklam tjetër ekstra, që kur ju reklamoni edhe shpenzoni paro, nëse nuk keni shitjet mjaftueshme që ju jeni të kënaqur në vitin e parë, të paktën ato paro që keni pagu, i merrni mbrapa duke marrë klikime edhe në reklamat që shfaqen brenda në websajtin tuaj. Këtë mënyrë e balancioni që shpenzimet që ju e shpenzoni, i konsumoni, i merrni në një mënyrë ose një tjetër, prej një kompanie tjetër, në këtë rast po flas Google. Nëse shkoni gjithmonë flas nëpërmes websajtit, në këtë rast po flas për Shopify. Por nëse shkoni drejt për drejt, si thash une, atëhere Amazon dhe eBay, në shumicën e rasteve, për produkte që ju e shitni, nuk ju merë ndonjë paro, por ju merë vetëm kur ju e bëni shitjen. Ju, kur e reklamoni një gig, apo e keni bëni një postim aty, por ju merë vetëm kur bëni shitjen. E në atë raste nuk është keqë, nëse ju merë një përqindje të zëmë në bos shites që ju keni bo. Ta është gjithë mund logaritet, ta zëmë nëse një produkt e ke bler 1 dolar, e shetë 9 dolar, atëherë nëse këtu fis i merë Amazon, fis i bie këtu përqindje që i merë Amazon dhe eBay, ta zëmë nëse i merë edhe 1 dolar tjetër, apo 2 dolar, të toli për gjithë shumë 3, ti e ke shitë 9, dhe me thonë, me automatizëm ti fiton 6 dolar. Kësi mënyre, dhe me thonë, për shdo për shqitit produkti që ke bo, me gjitha, pas gjitha, dhe me thonë, pagjese gjitha, ti merë ato paro. Kur vije tek delivery, apo dërgesa, në destinacion, ti nuk ke nevoj me pagu e dërgesen. Shumica e këtyne kompanive, sot, për t'i shtyë vizitorët për blej diçka, apo blerësit për blej diçka, e bëjnë free shipping, apo dërges falas, që ka ti nëse çmimi kushton 22 dolar, të një produkti, atëherë ti e blen me dërgese, me gjitha brenda ati çmimi. Që ka do thotë se, kur ti blen diçka, ka blen një klient prej teje,
E ti ke shi qatë produkti, shkon tash te ky website edhe e blen, ajo dërgesën s'ki nevojë me paguë ekstra asgjë, sepse gjithçka shkon dhe më thonë në dorën e shitë si tuj, që t'ka shitë ty atë produkt, edhe aj e dërgon me dërges, me gjitha e dërgon veti merë për siper, tek destinacioni që ti i ke japë. Këtë ras flas nga blerë si juj, që ka blerë prej teje, ti ja jep atë adresë shitë si tuj, këtë ras aj që t'ka shitë ty, edhe shitë si juj ja dërgon dhe më thonë produktin tek blerë si juj, pa pos nevoj me ta dërgu maspori ty, pastaj t'ja dërgoj dhe më thonë blerë si tuj. Por shkon, ti në këtë rast vetëm je si ndërmjetësues i një produkti ku e ndërmjetëson, ku e blin lirë, e shet me shtrejt, edhe kjo është e opcioni. Tani, a është kjo pike keqe, nuk është pike keqe, për shkak se në disu shtete, për shkak të buxhetit, për shkak të rrugave ndryshme që ata i kanë, për shkak të ekonomisë tyre, produktet janë më lirë. Ndërsa në një kompani tjetër, në një shtet tjetër, produktet janë më shtrejtë. Prandaj nuk është problem që ti të jesh shitës në këtë rast, sepse përderisa nuk e ekzagjeron. Për shembull, nëse produkt ta zëm shtetit të Bashkuar të Amerikës, kushton dikon $10 ai produkt që ti do më shit, e ti dëshiron më shit $30, atëherë edhe mënyrë ta zëm fetore apo edhe nuk ndalon askush me bo atë qëllim, por i te kalon ato dispozitat që t'jes një shis i mirëfill. Pra ndaj gjithmonë, koncentroho, shiqoj, bëj investigime t'uja, bëj kërkime t'uja online, e shiqoj dhe më nëso kushte një produkt në atë shtet, dhe nëse mund është qoftë edhe $1 me lirë, i avlen, sepse sot blerësit shiqojnë të ruajnë çdo cent të mundshëm, e nëse kanë mundësi edhe 50 cent me lirë, ata do e blejnë. Por, e kanë vrejtë, dhe më thonë që shtetet tjera të fuqishme në këtë rast, ekonomikisht e vlerësojnë shumë produkti nëse produkti është i qëndrushëm, e më shumë shpenzojnë paron një produkt që është real, një produkt që është i mirë, i fuqishëm, se sot a morë një produkt edhe mos t'i zgjas ai produkt në vonë vesh për një kutë shkurt. Pra nda edhe këtu do të përshiqu cilësia e produktet është jashtëzakonisht shumë rëndësishme. Nëse mendoni që Amazon dhe eBay është një kompani që ju nuk mundi për momentin edhe si ju kanë bëjtë opcionit tjetër, ju, opcionit tjetër ka. Për shembull, mundesh me shit shërbime ndryshme. Për disa për juve i kom thonë që a dini të punoni diçka online, që farë do diçka online mundeni. Shkoni në Fiverr, e kam vrejtën shumë për juve, keni Facebook fan pages, keni, dhe me thonë, rritës sociale tjera me fonsa jashtëzakonisht shumë, i keni mbi 100K, 50K, 1000K, po dhe me thonë 100.000K e me tepër, pse nuk shkoni, dhe me thonë, website si Fiverr, apo Upwork, fiverr.com, apo com, edhe, kryoni një gig ato, spjegoni atyne se unë kam kështu fanpage, statistikën, prafërsisht një dos, disa fotografi, mundi me ngarku ato statistikën e përgjithshme të asoj fanpage, nga i keni mas shumë të vizitorë të këtu, çfarë kategoria është fanpage, e gjëra tilla, edhe unë ja bëj, shamë startoni me $5, një reklamim të linku tyne me $5. Qëllimi kësoj është, posa në Fiverr është kështu, kur jeti klienti ri që vetëm se e regjistrua, apo shitë si ri, më fani, vetëm se e regjistrua, e ki shumë fështirë për me kalue, te kalue, të me thonë konkurencen tjetër, konkurencen që keni në Fiverr. Pra ndaj, ju duhet me lomë më lirë. Shamu të shkruni që unë dojë bëj reklamim, dojë gëj vizitur, duke reklamue linket tuja në fanpage që kam. Kam fanpage me kaqë, case followers, trafiku nga këta vije më së shumti nga ta zëm USA kaç përqindja, Anglia kaç, Gjermania kaç, e kështu me radhë do më honi statistik edhe e merr porosinë e parë në Fiverr. Në momentin që ju e postoni atë postim, do të thonë në social media që ju e keni në fanpage,
Atëherë ja dërgoni se prova tyre edhe linkun ku ata munden me po se so ta zëm likes apo dhe so shares i ka morë ai link. Në atë mënyrë, kur ju, gigu juaj kodi soshitje ka rrit nivelin e duhur, prej 5 dolarëve ju mund të shkoni 15 dolarë, 20 dolarë. Pastaj kështu do të thonë ju mundeni me ndryshue, sepse keni mundësi me edituar atë gigun që keni kriju në Fiverr, edhe pastaj edhe shitën në asim njëre. Kjo është mënyrë shumë me mirë, edhe Fiverr paguën do të thonë në mënyra ndryshme. Qoftë në gjiro llogari drejt për drejt, qoftë përmes Payoneer, qoftë përmes PayPal, qoftë përmes mënyra tjera të pagesës që këta kanë mundësi. Pro, nuk është vetëm eBay Amazon, ka kompani të shumta që ju mundin më regjistru online edhe me fituen nga to. Pastaj, duke fitu paro, duke po dëmonë bëgjetin se si ke shkuje me bëgjet, ti mundesh me afilu e diçka tjetër. Ju kësha sugjeru shumë i ca juve, kryoni diçka entertainment, diçka që ju e pëlqeni shumë. Kam vrejtë për shamull, ditëve sot me, ka shumë që ju më vërsul, dhe me thonë, website-in njofër, apo kompanisë njofër si TikTok, ju mundeni më largu nga ajo, transferoni gjitha videot në YouTube. Pse shkoni në TikTok edhe merrni followers pa marrë parasysh, shpenzoni çado knasi apo çado ju që krijoni video, duke shkuar e krijuar në YouTube, edhe të merrni po njëjtën fond merrni në YouTube, edhe përmesoj pastaj mund ta bëni monetize, dhe të fitoni njerëz që kanë shumë para. Unë kam thonë edhe më por mënyra më e mirë, e shpejtë, e saktë, gjitha online që mundesh me fitu para online është YouTube. YouTube është numër një. Për momentin, mënyra tjera duhet me konë njerëz që kanë shumë ekspert. Ndërsa në YouTube nuk ka nevojë shumë me konë ekspert, në nevojitet të më thonë, kam kriju edhe video tjera në gjuhën shqipe, krijoj një YouTube kanal, mundohet që atu ta formosh një banner të bukur, atraktiv, gjëra tjera, video që ngarkon, përdor SEO. SEO ju kam shpjeguar në video tjera se si përdoret në YouTube, edhe filloni me atë kanal, duke rrit, duke rrit, duke rrit. Në moment, në fillim, është si fillim, mos mendo që gjithçka do të ndryshojë. Me kalimin e kohës ti ke atë pozitivitetin me veti, gjithmonë vazhdo, krijo disa video të mund qoftë në ditë, qoftë në javë, varësisht prej kohës që ju keni, edhe shihni me kalimin e kohës që ai YouTube channel ndryshon. Edhe pastaj ju vjen opsioni me po monetize, momentin që e bëni monetize, ju them të vërtetën, jon paro pa shpenzuar shumë energji. Se kështu ashtu dhe më thonë shumë e vrej që shpenzuin energji, por i shkon kote e energji, duke morë parasysh që një YouTube kanë mujtë dhe më thonë edhe me fitu paron nga ajo. Shpresoj që kjo video dhe më thonë ka qenë edukative për ju, keni piti tjera, më shtërë një pusht, falimderit gjitha ata që kanë bërë subscribe, po dhe ju që s'keni bërë subscribe, mos e zitoni, sepse do kemi edhe video tjera që do krijojmë dhe më me kalimin e kohës, edhe kemi dëshirë të ju përgjigjim me gjitha pyetjeve. Shumë nga një herë shkoj në YouTube e përgjigjem pyetjeve që më nshtru ato, edhe nga një herë do të shkoj edhe në Facebook profilin të mund që kam, edhe ju përgjigjem edhe pyetjeve që i nshtru në Facebook. Pra faleminderit shumë edhe ndëgjohemi në video të radhës.